Me zitën e së dielës, Kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim me bashkëdhetarët ta në qytetin e Selanikut në Greqi. Por jashtë ambienteve ku zhvillua ky takim, një grup shqiptarësh kanë protestuar kundër Kryeministrit Edi Rama, kundër kësaj vizite, megjithatë për më shumë arsyet se përse u zhvillua kjo protestë, do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë nga Selaniku një prej shqiptarëve që ka qenë atje në këtë protestë. Gjon Noli, Gjon, të përshëndes, faleminderit shumë që jeni aty në CNN. Mirëmbrëma, ju përshëndes edhe unë nga Selaniku. Gjon, përse u bashkove kësaj proteste? Iko, tani ne këtu ishim shumë njerëz që donim të bënim diçka të tillë, që të protestonim. Biseduam që të gjithë të mlidheshmi në ambjentet e jashtme, që të reagonim, bënim atë protestën tonë, atë indignatën tonë, që kryeministri mos të vi në migracion, në diasporë, vetëm kur ka nevoj për votat e shqiptarëve. Faktikisht, ideja ishte që të protestonim gjithë jashtë. Por një pjesë tjetër e madhe, demokrat ose jo demokrat, dhe nuk ishin gjithë demokrat, po kishin iden që të protestonim, u futën brenda me qëllim që të merrin fjalën. Që t'i thonin kryeministrit direkt, t'i thonin ato kërkesat, vërejtjet, reagimet tona. Një pjesë u futën mërën në salë, por nuk kishte e mundur një gjatë tilë. Aty folën 4-5 veta, që asë nuk ju dha përgjigje, atyre asë njerit nuk ju dha përgjigje, thjeshtë maroj fjalimin e ti, zoti kryeministër, edhe nuk i ndjoj fare, nuk i dha asë kujt përgjigje. Dërsi që të shkosh e të shikosh një kryeministër të atakosh, du t'jetë një njëri që t'ketë bëjnë diçka për ne. Jo thjesht qaj t'vinte edhe t'na thoshte, na lexonte ato faqet që dikush tjetër ja kishte shkruajtur, që ta reciton të aty, edhe t'shiste nacionalizëm. Ne s'kemi nevoj as për nacionalizma, as për patriotizma. Po. Emigrantët tu jetojnë me forçat e veta, kemi mbijetu, nuk kemi pas kur asinim nga shteti shqiptar, edhe tani nuk kemi, kemi mbijetu me forçat tona. Po, pra, Gjon, fillimisht, ishit një grup shqiptarësh që u organizuat për një protest të tillë. Pra, synonit të bënit një protest, të reagonit kundër kësaj vizite. Po. E kishit menduar më përpara, le të themi. E kishit menduar më përpara, po. Por ishte një mendimi shumicës të grupit që të futemi brenda në sallë. Po. Unë faktikisht nuk u futa me disa shokë tjerë, nuk u futa. Doje të futeshe, doje t'ja shprehje për balë kryeministrit pikërisht këto që po më thua tani? Mirë, presim disa çaste derisa të përpiqemi sërish të rilidhemi me Gjon Noli, është një prej shqiptarëve protestues, i cili ka qenë jashtë ambienteve ku u mbajt takimi i Zotit Rama në Selanik një ditë më parë. Përveç shqiptarëve të shumë që kanë qenë në ambientet e brendshme, që kanë dëgjuar fjalimin e Zotit Rama, jashtë ambienteve ka qenë edhe një grup tjetër shqiptarësh, të cilët kanë protestuar, sikurse na tha dhe Gjon, ka shumë çështje të cilat do donim t'ia thoshim Zotit kryeministër përballë. Për problemet tona, pasi deri më tani nuk kemi patur mbështetjen asnjëherë të qeverisë shqiptare dhe Zoti Rama vjen në Greqi vetëm kur ka nevojë, kur i duhet vota jonë. Këto janë disa nga pamjet të cilat ne kemi përcjellë një ditë më parë, takimi i kryeministrit në Selanik, një takim ku edhe këtë herë ashtu sikurse ai i Athinës nuk ka munguar tonet e zjarta patriotike me këngët kuqezi, me flamujt kuqezi dhe fjalimi i gjatë i Zotit Rama. Edhe njerimi së bashku Gjon. Pra u organizuat për të protestuar, por nuk mundët, një pjesë për jush doni të futeshin brenda, por nuk mundët sepse nuk u lejuan. Jo, faktikisht unë nuk kisha dëshirë
se e pava situata, nishte situata, do me thënë, bëj fjalë me bodyguarda, me njërë civila, me njërë që kishin ardhë me forestrada nga Shqipëria, njërë këshu patronazhista, nuk e di, simpatizant që ishin ata, do me thënë, gjysma salë që ishin tardhë nga Shqipëria. Gjysma e salë që ardhë nga Shqipëria, po kishte edhe shqiptarë që jetojnë Selanik, apo jo? Edhe shqiptarë, kuptohet që kishte edhe shqiptarë që jetojnë Selanik, po ata që u futën mrena nuk ishin gjithë, as socialista, as simpatizant Parti Socialiste. Një pjesë e madhe u futën më shumë për kuriozitet, për të pa, për të një gjuhë, po jo se ishin gjithë ata socialista. Edhe më mirë kur ministri le ta deklaroje, po vit bëj fushat, s'ka nevojë të thotë po vit takoje emigrantët. Vit bëj fushat elektorale për Partinë Socialiste, nuk është në diçka ashtu. Po. Gjon, prej sa vitesh jeton në Selanik? U kam 25 vjet në Selanik. 25 vjet dhe çfarë kërkon nga qeveria shqiptare? Do me thënë, çfarë kërkon konkretisht nga kryeministri Rama? Nëse do kishe mundësi të ishe brenda asaj sallë dhe t'i flisje, çfarë do t'i kërkoje? Ne në radhë parë, për veten tonë nuk kërkojmë as shumë gjëra sa, plus votat dihet, ajo që është i diçka që në rastin e pandemisë kur u bën votat lokale, ai na mbylli kufirin, vetëm kaloi 5000 veta, i lejoi të ikin për Shqipëri dhe ditën tjetër mbylli kufirin, nuk na la të votonim. Në kur ishte pandemia, kujtoj. Ne kemi shumë gjëra që ne shikojmë në Shqipëri se çfarë ndodh atje. Çfarë nuk të pëlqen? Vjen shpesh në Shqipëri, çfarë nuk të pëlqen? Vi shumë shpesh se sigurisht është vend linja, kemi njerëzit atje, nuk është se nuk na pëlqen Shqipëria. Shqipëria është shumë e bukur. Po me çfarë nuk pajtohesh me këtë qeveri atëre? Nuk pajtohemi me ato gjëra që shikojmë me dhunën. Me kapjen e institucioneve, gjykatave, të gjitha institucioneve shtetërore, është diçka që këto gjëra mund të ndodhin vetëm vendet Pakistana, ku diun në vendet andej që nuk ka demokraci fare. Dhe me thënë, cilët një kërministrë, cilët ministrat deputetë, që kur tjenë Indjek, të Shqipëris. Indjek pra zhvillimet nga Shqipëria, Indjekin me shumë shqetësim të gjitha, edhe situatat të gjitha, do më thënë, a i vjenë mburët këtu se partia ime thoshte është partia që ka bon më progres që nga temelimi nga pavarësia Shqipëris, e partia u vranë 4 veta në Shkodër, që mungese punës qeverisë dhe ministrit brëndshëm. Nga je nga Shqipëria, Gjon? Nga cili qytet? Unë jam nga Mirdita. Unë jam nga Mirdita me origjinë, po në Lezhë banoj. Ndërkaq, ky po. Edhe diçka tjetër. Po patjetër. Po. Unë jam aktivist i vjetër tu në Selanik. Tani flas nuk flas si përfaqësues i shoqat. Aktivist, jo i përfshirë në ndonjë parti politike? Jo, pa politikë. Tu jam antar i shoqatës në Ndërreza aktualisht, ish themelus, ish kryetar i shoqatës në Ndërreza, një ndër shoqatat më të suksesshme në Greqi, që japin edhe sot mësim të gjuhës shqipe falas, çdo të shtune në ambjendet e Universitetit Aristotelit, falas nga mësues vullnetar. Përgëzime atëre. Si shoqat nuk kemi përgjigje asnjëherë në politikë. Gjon, doja të dija, a patët kontakte nga, pra kjo organizim ishte spontan mes jush shqiptarve që jetojnë aty, a jeni kontaktuar dhe nga Partia Demokratike, a ka kërkuar dhe Partia Demokratike Degës Selanikut apo Athinës të organizonte një protestë të tillë? Shiko, këtu jemi organizu vetë thjesht si shokë, kështu nuk kemi pas në ndonjë organizim të mirëfill, thjesht një jemi me njëri tjetrin, edhe e vendosëm se që të protestosh për i diçka që ketë drejt nuk ka nevoj që të drejtoj dikush. Pa tjetër. Disa gjëra du t'i kuptoj vetë, që s'kemi nevoj
që dikush na na vepër për para që du të dalim të protestojmë ose të bëjmë diçka. Ndërkaq, përsa i përket fjalimit të kryeministrit, një ditë më parë e ndoqe, ka diçka që të nga një shije jo të mirë, ka diçka ose që të pëlqeu nga ky fjalim i gjatë? Nuk kishte se çfarë tregon, dhe thjesht ai i reciton dhe ça vjersha koti, si gjoja për patriotizëm e ku diunë, ashtu pa ato ishin gjëra boshe. Nuk kemi nevojën as për nxitje, as për konflikte, se këtu dihet jetojmë 700.000 shqiptarë në Greqi. Mund të provokoj, po më thuaj që ky fjalim i zotit Rama edhe mund të provokoj? Sigurisht. Atje ne jetojmë këtu, ne tash i presim, mosha ime, unë kam 25 vjetë, unë edhe 4-5 vjetë pres që dalë pension, presim marveshen e pensionëve, jo konflikte një pasnjeshme, le t'i zgjidhin. Politikat e jashtme zgjidhen me diplomaci, nuk zgjidhen me fjalime tribunash edhe talavaje. Pra, me sa po kuptoj, po më thoni që edhe indirekt, ky fjalim i zotit Rama, edhe mund t'ju prish punë, nëse ju kuptova qartë. Sigurisht që prish punë, vetëm për të rregullu nuk rregullon asgjë. Megjithatë, po flitet për një marrëveshje se kur do arrihet të shohim për sa i përket pensioneve, edhe pse kjo është për të ardhur keq, sepse aty jeton një prej komuniteteve më të mëdha shqiptare në Greqi, të cilët kanë shumë shqiptar janë që prej viteve 90 aty dhe ende nuk është lidhur një marrëveshje për pensionet mes dy vendeve fqinje. Sigurisht. Jo se nuk do t'i marrim pensionet, ne pensionet do t'i marrim në bazë ligjit që ashtu, po do kemi 10% në zbritje. Po, do me thënë, se mund t'a shpjegoni pak më qartë, si do funksionoj? Jo se e shteta shqiptar nuk ka një marrëveshje ndërshtetërore dhe do ketë minus 10%, ajo shuma që takon t'a marrë, zbritë 10%, jo se do marrë 1.000 euro t'a zamë, do më heci 100 euro nga pensioni. Ndërkaq, kryeministri zhvilloi në Mosgaboj edhe në muajin prill një takim në Athinë. Nuk shkove atëherë në Athinë apo jo? Edhe atje jo, nuk shkova, unë nuk u futa këtu që e kisha afër, jo të shkoja në Athinë, po atëherë ishte më qesharake. Përse? Ishte më qesharake. Unë kisha shok që i njoh, që i kam shok në Facebook e në rrjetet sociale, nga shoqatat e ndryshme, kishin vajt nga Kreta, nga ishujt e Greqis, nga Peloponezi, nga Patra, vetëm për admitin pëse se ngritëm flamurin, valvisim flamurin atje në salë, që a kuptove? Po, përse e nënvlerëson, Gjon, po përse e nënvlerëson edhe këtë gjesë, ngritjen e flamurit, ndoshta për shqiptarë dhe cilët i tënë jashtë vendit ka një tjetër kuptim, është një tjetër emocion ngritja e flamurit, pëse nënvlerëson si gjesë? Ajo ishte fushatë elektorale, si shpse ta jepte ose të shtire si kur për takohet me emigranta, a i takohet me simpatizant të Parti Socialiste. Flamurë shqiptare, sigurisht që jemi krenarë, gjithi kemi edhe në përshkia i majme, të dush flamurën e dushat dheun, do të thotë që të bëjsh për atë dheun, të bëjsh për poplin tënë. A i me ato shpenzime që erdi djenë Selanik, ose me këto vizita që bëndja ashtë, a i mundu ngritë pensionet, pensionistave. Si është komentuar në mediat greke vizita dhe fjalimi i zotit Rama? Në mediat greke, ato kanale që... Nëse ka dhe në hapsir mjaftueshëm? Jo, e kanë dhënë si lajme dhe fjalimin, dhe më thënë, ato që ju e interesojnë këtyre, por e kanë qëtë si provokim. Provokim takimi në tërësi, vizitën, apo pjesë konkrete nga fjalimi i zotit Rama? Pjesë i Rama provokon në mes Selanikut, ka që titulli i lajmeve. Konkretisht, për çfarë, apo, dhe më thënë, nëse... Ku ka qenë provokimi si pas medjave greke? Ma i sa e ke mundur të shohësh? Sigurisht që e cilësun edhe qeshtin e Borje Pirit, si që tha ajo. Që ka tha zoti Rama, Borje Piri ka vdekur? Po. Edhe disa medje e jepin që ajo provokojnë në mes të Selanikut.
D'akord, unë të falenderoj shumë Gjon që ishe në aty CNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit. Faleminderit për kohën tënde. Gjithë mirat. Faleminderit. Gjithë mirat.